Gishti i vdekjes filmohet fenomeni në New York që vret gjithçka që prek. Një video një fenomeni në New York që vret organizmat në fund të detit, në detin e akull të Antarktidës po përhapet në YouTube dhe shumë e quajnë si gishti i vdekjes. Një birink apo stalaktit i akullt duket si diçka nga një film fantastiko-shkencor. Një gisht i akullt që zbret nga dal në fund dhe ngrin gjithçka që prek. Domethënë, nuk bëhet fjala për asgjë të natyrës paranormale, por për një fenomen të pazakont në New York që është i pranishëm në thellësinë e oqeanit. Fjala birinik është një kombinim i dy fjalëve angleze brine, krip dhe i cikle, akullt. Gishti i akullt udhëton nga shtresa e akullit drejt fundit dhe procesi i nxirjes nxjerr kripën dhe krijon ftohtësinë intensive. U i kripur nuk mund të ngrihet për shkak të përqendrimit të lartë të kripës, kështu që zhytet në fund. U i kripur i koncentruar është mjaft i ftohtë për të ngrirë ujin e detit përreth, kështu që formon një form tubi me një mur të brendshëm që shkrihet vazhdimisht dhe një mur të jashtëm që ngrin vazhdimisht dhe udhëton në fund duke formuar një stalaktit të akullt. Ky proces kompleks u regjistrua për herë të parë gjatë viteve 60 dhe kamera filmoi për herë të parë në vitin 2011. Origjina e këtij fenomeni, pavarësisht nga të gjitha njohuritë deri tanishme, ende nuk është shpjeguar plotësisht, shkruan The Guardian. Një stalaktit akulli mund të ketë një diametër prej 25 cm dhe rritet disa metra në ditë. Pasi godet tokën, fillon të zgjerohet si një shtresakulli e ngritur në fund. Zgjerimi i kësaj sipërfaqe është aq i shpejtë sa mund të kap yllin e detit, i rriqin dhe organizma të tjerë të ngadalë detar duke i zënë në kurth dhe duke i ngrirë në vend.